Kur jeni shok, mirë se erdhët në Kosova Gaming TV, unë jam Gafi, edhe sot jena të e lujt lojen Araja, pjesa e par jo, as e dyt jo, as e tret jo, po pjesa e katërt, a jam katërin për katër. Jena të e vazhdu pjesën e katër shok të lojës horror Arajas. Araja. Osh një konge atina kongëtorit Ibrahim të atlasit Aramam, dishka osh eftu. Edhe jena këtu me karakterin e bunit. Bun. Edhe nëse zbon. Ta shku në ndel një lugat. Vesh ju anët, ej se, ku i kam e nabu ashtu. Ish nuk e ndika ku me shku, A kom dritën, po e pasna. Dhe ky paska iPhone 7S e paska 7. E mbyllur! Seni ma i keq është në këtë loj që kur po shkoj me një derë, po del e mbyllur dera, kështu që po duhet me ndru. Shit! This place is creepy as hell! Kjo vend i koka ma e keq e se që me ndru. Qysh me fotografu mëre? Allah! What? Qysh me fotografu, s'po di? O, zot, as nuk kalzovi këtu qysh me fotografu, shko kjo puna kështu. Isholla vetë me rot nuk osh se... Photograph the gang signs at the three different locations. Po dhët mi fotografu djema... Tri, që si? Do më thënë... Po... Qysh vla mi fotografu, a e normal... O zot, vëtë për duka mu afru, kur që djetët. Hajde, një e fotografu më, po dera e mbyllur. Shka për shkru këtu? Këtu për shkru në... Bojën i Gafit 700 lajka. A përshini? Këtu për shkru në Gafit bojën i 700 lajka. Ti bofshin 500 mirë është. Hajde, vazhdojmë djema, jo! Opa, u qenë djena. Are you fucking kidding me? A o normale kjo! Do me thënë, kokna konë gabim që su një bëjna 700 lajka. Mas ju hap dera djema, dojna mi bo 700 lajka, si shkrujti aty Gafi piton. Jo, tha Gafi dojni mi a bo 700 lajka. Djema dhe desha mi u falenderu shumë, pjesa e dyt e RS, kësaj... Lojës u konë perfekte, ka hetë shumë mirë, nuk e dihiq pse po merët goja pitutës, pse pjesën e parë se keni këqyrë qatë shumë, po edhe pjesën e katërt keni këqyrë shumë, pjesën e tretë halë se kun po a e keni këqyrë shumë, a se keni këqyrë, vëtëm po vazhdojmë. Na iki. This idea is fucking stupid. Kjo ide është shumë e shpifur. Nëjse, i shpifur nuk o vetëm... Po duket palidhje... Mos po duket me një këtë bubrecin, mora une. Nuk e di, vëtëm... Ta shikojmë ku po na... Qon kjo neve, hajde një... Një tekst dokumente gjetëm. Spacebar... How to see a ghost. Part 1. Wear the clothing of the deceased. Use an Ouija board to contact the spirits. Dhe të kjo Ouija board është ajo, që shmi tonë s'pëti, lay in a coffin. Këtë këtu shka shkryti, as njërën hiqë se di që shduhet me bo. Vëtëm wear the clothing. Clothings. Dhe të thënë duhet mu vesh of the deceased. What is that? I don't know, my friend. Vëtëm, s'po duhet me po shpirtin. Tha, qysh duhet me po ghost, qysh duhet me po shpirtin. E po është dikon që tu! Po është krejt e po është dikon që tu ka ljum. E po të dhe ju djema. Djema,
Po duka me njek që të bubrecin. Hajde bubrec shona dika. Hajde bubrec. Në rrasë i kjepën, bubrec i iki. Hinin, dika hini. Po shkojmë kateri, djema. Ndryshe. Vete që s'po kom qef me shku kateri, po kateri me siguri o kjo loja. This is... A kom rru këni, a mui me shku këni, nuk mui me shku këni. Do më thënë, loja s'pe lyp ka teri, loja pe lyp ka dritën. Pa dhe gafi e lyp dritën. E të vazhdo të shumë të kjo dera për bol, a ka me pos. Do një zgjidhje të bëjmë për këtë loj. Të dashur, të respektuar, të nderuar. Të... Na u qenë dera. Na u hap... It's so dark in here. O shumë ter, këtë ven. Pe di që jo, tërë, shka hamom i ki i këtu, o bun. A shka ka me gjetë ty mërë bun. Ty e gafi shka ka me gjetë kërko një që s'ka me gjetë qyre hija djema se i bukur jo me. Do më thënë, duhet me gjetë diçka me fotografu këtu. Kjo s'po qelë, po na mos të kena hup në i sheja në i sen këtu. S'kena hup kur gjokshu që kënej duhet me shku. Ha, që e gjetëm edhe një dizajn. Hajde, që ashtu. E! Cëk! Uni zoni lugatit. Uni zoni lugatit. Hap mu der. Dera është mbyllur. Dera është mbyllur. Hec mëre. Hap mu dika. Hapu, der hapu. Qikni u paska qelë ndohet një der. Qikni si në konë. A, po e në konë. Që ne hinëm në shkaj në të fojt pa lidi. Seni ma i keqo, oh, që tashu në pomenoj që e kom dikon mra, pa vetëm të këqyri, po më kërtë kërës diqka po më. Tu një. Yf! Djema, s'po kom shka me thonë për këtë lojë. Po që këne i kem bre, shka mami po vim ik bre këne i pituj. Do të me shku që këne i ndjatë ndohët. Uha! Po që këne i erdë ndohët, majta së këne i drejtë s'ke në shku. Hajde bun! Hajde për herë, një derë që tu. Edhe kjo dera u hap. Do me thonë këtu o veni... Ven i rymës po dohët që është. Ha, që bu preca? Ha, e gjeta edhe njo. Hajde për hajer. Ha, u kry, do më thënë. U kry me fotot. E ta shku me shkuse. O, normal ky! Go to the morgu, po thëtë. Ven i ku jo ndeknit aty. Do më thënë... Ku mu të ranë? Thashtë, dika... Aaaa, mu ka marrë goja kreç për diçka me fole. Ku me shku në morgë djema, ku me shku e... Ka me më të ranë telefoni për bënë dika ajo Nokia e vjetë. Tëri lutit, tëri lutit, tëri lutit të... Djema... Që këtej po njëhet? Që këtej po njëhet? Kjo morg nuk o. Kam e mrat likt mu. Morg, ha, kuku. Na u qelë edhe dira vet. Ha, një paket. The outside of the box is made from nice red leather. Shka po më kalëzoj shtimu që jo, që u bo me kësi farë... O, zot, na mytë telefonit, të lutit u bo. U qelë dira, u më qelë... U qelë dira, pasha zotin. Bateria na unë alë drita? Ku pasha Allah e na unë alë drita? Oh, Sun pëllëshoj, ej!
Gjema unë në gjusët i eka. Bile me njotë. Në morgë gjema po im. Kuku. Qyku e kom përbol një qik po kanë. Kushoja mos o araja. U zhduk pasha zotin e. Ku që shka o të ndodhë këtu e? Ha? Hold left mouse button. Tu. Okej. Me ngrem do vërë. A shka mali? Go to the morgue. Okej dhe, që shka mi bo? Ka mami po bëhet kështu s'ka sen. Sot u bë sen more shko kjo. Marissa invited me to see a movie with her. I normally hate going out, but today is different. I don't feel hatred toward other people at all when I'm with her. Thank you, Marissa. Thank you, Marissa. P.S. What? The movie was awful. It was so bad that I needed to walk out in the middle of it. Okay. P.S. Two. Thank you, Marissa, for walking out with me. Marissa, më ka bo ftesë për me po një film bashkë me to. Une, normal, urej me dalë bashkë. Do të thënë, jo, I normally hate going out, but unë normal e urej me dal bashk, me dal jasht, po sot u kon diçka ndryshe. Nëse këto të tjera ndoshta i kuptoni, po pritoj një anis se po mirët goja me këtë farë loje të leshit. Po sot u bo! Po mu i me ngre une qatë vorin. Qatë senin. Nuk o të po pasha zotin e, so normal kja. Hate bre! Pe kapi une, po sen su pi boj. As su pe ngre, as su pe qesi mrena, as kur gjo iq. Kur të më qotë shpirtin e ka. Kur të më kapë. No, bau! Hajde more, po sot u bo njëri, sot u bo ta... Nuk o t'u bo, ka loja bak djema, ka diçka që ke loja... Ha! Ha ha ha, po bon. U shtym do këtë pak. Pull, tërheq, shtyj, ha! Po duka me në qit me në zer. Puh, njonën, puh! Qim... Kuku! Dogo të kjo dera, qilë si u bo. Që mërë u që u vori? Shkalli! Jo, këne së duka, hajde dilë për këtu e qëpi. Ka... Ka sakatu që kjo e. Telefoni së të mbo, bateri së kom telefon, dogo të e. Ka me më tranu. E, shka me botash, go to the morgue. Po une, në morgue jëmë. Ha, telefoni. Pe di, një telefon një vjetër shumë, nuk ma merë meja që punon. Se të son vynët më telefoni. Hap mu der. Tash, do gëtë qëtu që do të më shku. What? Ka me më tranu që vjë mu. O, s'kom telefonë njëri. Që këne i morgi du të më konë du të me një këtë njëri, në siguri. Që na hupë kë, jarani pitës. A, pu. Hedë, bac. Shkën të bomë këta? Lifti. Pestin kat. A, që një bubë prapë. Bubi. Bubi, shoqikën, bubi.
Bubi Nagatrem, Bubi. Find the key to open the door. Po kej në përgjeta une, e mura kejnë. Find the key. Ku me gjithë këtë farë Chelsea? Ne do të mukon me siguri. Dika që këne po se po në përveceja. Ku me ditë? Telefon s'kom bateri mo kam e më tranu mu ky. Pa bateri unë e sensu në baj. Hiq a Chelsea, sa fi... Breta, po m'hidhët me shaj që t'farë lojen, kush e ka bo këtë loj. Edhe një që t'u ka, mësë m'kap mo, mësë m'kap. Find the key, are you fucking... Aja të lutë, a i gore ti me mua? Unë Chelsea e mura pi aty që... Ha! U qelë, valla. Po thomë unë Chelsea që e mura, shka pot ky? O, zot, në lift, hajde në lift. I shola së më bjerë. Tak. Mi shtini e dhe të... Qelë më mërmo? Kuku. Dy, ni, ni, hade ni mo! Dy t'in katë kokë më dohët. O, qelë mërës, po qelë të e. O, Allah, hade mërmo qelë mu? U qelë, va, Allah, u qelë. Unal ma usi diçka, unal! Hilmar? Sotu hi e. Ka mu bot diçka? Hello? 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 Can you hear me? Hello? Hello? I'm upstairs. Hello? Don't even think about running away, because I already set up the cameras in there. I know. I know. I know, I know. What's next? You need to go to the toilet. I left a book there. Make sure you get it. This mission is fucking stupid. Don't you dare chicken out on me now. Remember that you still owe me a lot of money. I'll write off all your debt if you succeed, mate. Boone? Can you hear me? Hello? What the hell is wrong with his phone? Që ky njerë që folim telefon parësit nga paskalon një liber në WC. Edhe atë libri përdu ka na me gjitha... Sigurojo që kime marrë ti atë liber. Ta shyrim tash a kena me mujtë në atë librin me marrë. Ha, vallaj në erë drita. Hy, na erë go to the toilet. E dita. Që ati ku përna pret njeri. Shoko këtu, kështë japonishte, jezot. Nesu në e ti. Pse be po duhet që ato me njekbe? Pse be bashkë që ato po duhet me njekbe? E, mërë bun, që ki me na u bo sa pun. E gjitha dhe titullin e videos, buni na u bo sa pun. Deka, pasha zotin. A, s'pë duka mu afru aty. Buni na u bo sa pun. Na u bo sa pun. Hello? Hello? A, pet, hello, hello, hello. Ajt bol aty. Hello, can you hear me? Hello? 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 I'm upstairs. Hello? Don't even think about running away, because I already set up the cameras in there. Nah. I know. Ta qit kamera, po me na ti qka dit kamera, te ma shpron. What's next? What's you next? You need to go to the toilet. I left a book there. Make sure you get it. This mission is fucking stupid. Don't dare chicken out with me now. Remember that you still owe me a lot of money. I'll write off all your debt if you succeed, mate. Ah. Boone? Can you hear me? Can you Hello? Hear me? What the hell is wrong with his phone? Get the fuck out. Go to the toilet. Hajt ta gjem ta shvecen t'jam. Ta shumë këneja po munja me shku ma spari. A kena me po... Jo, s'pa mer me se aty hin një mrena dika. Kështu që e mbyllur. A thash. Ma mur me një adjema. Se nisen kur t'na del për para duhet që ato me njek. Sikur tash që ku peshojmë ato. Qyre lugati atje. Hajt ta njekim ma shpejt shpejt shpejt. Afroj ta shumë kusho. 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 Na no, hupe. Jep lugat. A, po më ishim edhe knej me hi. Qy. Po më ishim edhe knej me hi, ja? Apo, edhe dyrë pat knej, po, pëse si këshyra unë e ta maheret. Ha, një tekst dokument. Treni. Jo, s'ko ka treni, ko ka anija.
Ania synetet si mbyllur koka, pas kemi edhe këne, pas kemi e mbyllur e hapur. E hapur, e mbyllur, e mbyllur, e hapur. E hapur. Ah, e gjetëm Chelsea-n. Pasha ke Nurse Station ke. Na duli njerin WC tu e bë kakin. Duke e bërë kakin. Nuk na ka tut shumë, na ka tut pak, vetëm na ka bërë kështu surprise. Që më dohë se e gjetëm WC-n pasha ke. E mbyllur. A, e hapur më... O, mos dek, mo mos dek, bre, mos dek, bre! Ok, tja ma e murëm qilësin, tash po këthejem prap këtu. Që aty nuk pa merë meja që duhet me shku. Ha! Kur po shoj që si shkronja kryt po më dhem. Ta hapim këtë derën këtu, këtu s'kena hi hiq. Ha! E! Shko po mërë pse nala shka... A, rryma! Tash atje s'ka rrym. Ma mor menja. Tash do t'anej me shko djema. Në sigur që aty në WC duhet me hi. Ku ke ajo se unë në rrima të ke. Jo këtu s'ke. Qek ne ke këtu në alë rrima e. Qëtu ke rrima e prishne. E në bjëdhur. Tash e më këtë. Shko bolla. Në WC e në tash. E ku është ai libri? U mbyll dera vet. Edhe gjetëm edhe një qilës. Do më thanë një pjesën tjetër. Look for a 7 and call candle and... Su me lëdova, okej. Ku kena me gjithë tash në tose? Hapu der. Tash dojrin të WC-a tjetër. Të zona tjetër e WC-s. O, s'po bon. Pse mëre? S'po duhet këne dika? Këne dika s'po duhet. Këne dika s'po duhet. S'po duhet, s'po duhet, s'po duhet. Duhet me ja. A si une tina? Që kjo më duhet? Ha? Jo, kjo s'ke. Okej. O, tona e muzik për qot, ej. Ka dalje, që kjo dera më dohë su qelke, me qils. Aaa, jo, anej, mropa. E njiva një derë që u qelë vetë. Që tu kem na e murëm qilsin na, që na du qaj tu e bërë kakin. Shkojmë ta që këne. Dohë të qilsi jo për këtë rrugën këtu. Po, me siguri ma me menjati që kjo dryshë s'ka. E dita, qilë si ke për këtë dhejërën tu. Hajde mërë. E gjitha një dokument. Hajde për hajde. Ikë mërë se s'ko mëra me lecu. Ikë mërë. Shkaj të folë mërë. Ne i zdua, do të me shku që këne i drejt. Këne i drejt, hajde mërë mo. Një dishka po një. Do zëra të këqia. Të trishtueshme. Për ta... Një vada dishka që tu... Ha! Tët, po bon, tët. Po i që tu, hajde. E nalë, stop. Shka ki ke me nalë kështu, stop. Nalë dishka. Një alarm e nalë më dohët. Ne ku duhet me shku se këni. Për njetë një muzike keqe. Dohet për ma afrohet dikush. Ha, që këni, e në pjullur. A te mërë mohën. Një fletë. Po dhe këtu e një gjithë atë njëtën. O, nalë, oj muzik. Ku duhet me shku se. Opa, për qenë. Qa ne i spat rrug më. A dhe mërë qilë në na i dhe. U qilë ndohet një dhe. Dishtë 5 zotë që po bëjnë dyrë tërk tërk pa u qilë pa u bëkur gjopë.
Uçel dirabek. Skokyo. Çünkü look for a similar color. Çıkıyor de. E. Light the incense and candle to start the ritual. But shush. Spoilers. Okay. Light the cheering. Come on, cheering for the people. Duhet me asi, për mu bët diçka kjo qiri, një qiri, ku me gjithë këtu? Qiri! Qiri, qiri, qiri. Hape dherën, u qel dherën. Ha! Ha, ha! E gjithëm, ha? Get item. E murëm, valla. Hajde për shkëm të është atje. E gjithëm do pët. Hajde. Valla u qep, hajde dhe zhe dhe ha, erdhëm vece. View object. E, shkogu tash. A, këtu, kingdom. Unë pjull dera. Karika. Shkogu e, si t'mull, ullëm karik. Po presin tash. Shëllas në delë copyright kjo muzika. Piktura po vizatohet, diçka më dohet. U zhduk! Ho! Që aty kesh të rritë dikush u zhduk? Edhe aty dera u qelë porzit? Ku? Hu! U cu! Shko po mërë kështu? Erdhëm dika qëtu? Na duri dikush për para t'java na unel facecam i që aty edhe izrëm i njerë. Edhe erdha qëtu prapë. Halla pas ka vazhdim të buni, ja? Hajde buni, ku përna që është ashtë? Kemi na edhe një qilë se kena ndorë. Qilë si ku kam e na që ishtë nuk e ti. Pushkajmë të poshtë djema, hajde. Ku? Që kjo që të tjerë se kena qëtë iq, ha? Së po du me lecu këto iq. Hajde pushkajmë të poshtë prap. Edhe kë nam shedit dikush e qili po nam shedit. Edhe këto po nam shedit. Do më thonë. Po na njek dikush. Kush o mërë ky? Si pjanec po vjej. Kuku. Ha! Kush o mërë ky? Në kolic po shkon. Kuku. Shpirë të pasha zotë, njik bëllë se t'lash. Ha, na u qelë dira këni. Rama! Ha, Rama! Ua, Ram! Na nërë... Ha! Kryte Ramës. Kapitulli 4 të Marisa. Prap me Marisa na? Wake up!
Oh! Wake up! Wake up, Marisa! Araya! Tá pra pra Marisa, né? Araya, na dúvida, bora, wake up, tu é, bo, choose, choose, choose. What the hell is that? Popresim, ter, kaj ter? Ouch! Marisa. My head hurts. Oh yeah, Marisa. What happened to me? What happened to me? Where am I? Po më dhem kryt që ka kanë tote une. Ta që shik një djeva që ka kanë tote... Marisa. Oh, mama! Pjesa 4 ka mungon shumë ma e mirë se pjesë tjera djema. Se është Marisa këtu. Shikoni por... Shimi shok në pjesën e 4 me Marisën. Ma mërë me sërë ka pëllqy, mos harni me bolla i share, comment, subscribe, edhe shihemi në video në arshme shumë shpejt djema. Kalon një mirë, në puqë e keni. Këtë video e din ju, këmë thonë edhe majrë 700 like djema, ju isha lut edhe... Shihemi në video në radhës shumë shpejt, kaloni mirë.